Ka dashuru vajza, ka dashuru vajza, Durma kanë be. marrë të dyja, edhe ne kemi ra dakord. Do me nxjerr dhe ndërsa një sa më shpejt. Ne kështu kemi bris pa bris martum të vogla neve. Edhe ju jeni martore vogël? Po, edhe ne ka shtu kemi martu 12 vjeqe. Tash ke shteti na fut ke i ligjit, ko. Ne kemi bris pa bris rast tona që martum të vogla. Edhe vajzën e keni martuar me dëshirë? Po, me dëshirë dhe ajo ka dashur edhe ne kemi dhënë, shtu kemi racë. Ju vetë nga jeni? Ne jemi nga Elbasani. E keni martuar vajzën në kort? Po, me dëshirë. Tash du me nxjerr dhendri sa më shpejt. Dhendri punon e manuse. Nuk dit hajde qa që ku qa të... Kur është njoftuar policia për rastin? Ku ka lind? Ku ka lind, ku ka lind. Ku shë ka shoqëruar vajzën në martin i vetë? Ajo vetë. Doktora. Doktora vetë. Vetë kanë dashuru edhe ne kemi dha. Tash ki ligjit tash ka ardhë, ka dalë. Tash e a foli vetë më vetë. Në dëshirëni, jeni baba i vajzës? Baba i vajzës. Po. Atërë në cërëni pak qëka ka ndodhur? Qa ka ndodhur? Gota është martu me dëshirë, me nanë me babi ka da lehe, se e martu dhe këtu në korë, që më vete e më gëllbasani. Nuk e më mori me zorë, asë kur gjasë ashtë babë, puna e shtetë e është ndryshu këja puna, është e drete vetër që i thot njëri ju, po, nuk e të për të shi që kalin goca, edhe nga banë të apëta për probleme, se nga më kanë marrë dhe dhandrin në Palesti. Sa vite ka e martuar vajza juaj? Një vjetë. Një vit. E ca, gati. Unë du të malirën një orë ma para, u të drejtë, se ne me Romë, rasa Romë, ne martumin të vegjel, u të drejtë, ja, u i kam. Gjashtë një kam. Unë është me nanë, me babë, e martova, me Sandre. Ta që shtetë që hynë të punë, nuk dim që e në përë shfarë syrë. Unë du, u baj porosi shtetit, një orë më parë për nga Liroj Vandrë. Unë erda sot nga Miloti, kuptonin drejtë. Nga Miloti, me familjen, ja ku i kam familjen, ja ku i kam gocen. Musë më majnë më rësavë një orë më parë, i baj porosi shtetit, më lirë më para. Unë shkoj prapë, për shdo gjë, një lirim të kama shpetë. Falemderit. Sa vite keni me bashkëshortin tuaj që njiheni? Një vit. Ku jeni njohur? Në Elbasan. E nani. Baba, edhe kam dash. I dash edhe prindit mi, prindit rëndako, edhe jam një vit më të. Ke një vit që e martuar? Po. Kam një fëmijë. Kam një fëmijë që dëgjova dje që kanë arrestuar, po pse s'ta arrestojnë? Unë e mora vetë. Ai nuk më mori, shumë o zotë. Ndua që ta lironi, për nëse nuk është do më shërë mua. Po fëmin tim së mendoni. Ndua që të ma lironi, që i sot ua të ma lironi. S'kam si tjetoj. S'kam në mbapë. Ndua që të ma lironi. Unë vetë atën kam një krapun e kisha. Punon të aje që më sjetë dhe bukë për të në shpi. Ku punon të? Qa pun tjetë? Punon të dy puna punon, edhe ditën dhe natë që më sjell të bukur shtëpi. Unë krau. E vetë aty në kisha. Dhe që të marrë liron, po urinua mi. Nga kartë dhe nana dhe baba va që. Merë ti që nami babi nga Miloti. Në që sa ndu në të afermusim, po ata më kanë marrë që i dje policia. E këtën deklarimet në policia? Jo, unë jo, po që djeqëm ka thënë që ka burë.